Gjesti provokon Gjenetën, por injoron praninë e saj, një lojë mendore apo një strategji e fshehtë. Mbrëmja në Big Brother vazhdon të jetë e tensionuar pas hyrjes surprizë të Gjenetës, ish të dashurës së Gjestit. Banorët janë të mbërthyer pas çdo veprimi dhe fjale që del nga goja e tyre, duke pritur të shohin se çfarë do të ndodhë mes ish çiftit. Në një moment të papritur, Gjesti afrohet pranë Gjenetës, por në një mënyrë sfiduese. Ai sillet sikur nuk e shikon fare. Ai qëndron pranë saj, duke folur me banorët e tjerë, por pa ia drejtuar asnjë shikim Gjenetës, sikur ajo të ishte e padukshme. Kjo sjellje nuk i shpëton askujt, sidomos vetë Gjenetës, e cila e ndjek me vëmendje çdo lëvizje të tij. Jozi dhe Ola, që po ndjekin nga afër situatën, komentojnë me njëri tjetrin: "Shiko këtë, Gjesti po luan lojën e injorimit. Po të mos i interesonte, nuk do sillej kështu." Ndërkohë, Gjesti vazhdon të provokojë dhe në një moment, me një buzëqeshje ironike, i thot me zë të lartë një banori tjetër: "Po të ishte Gjeneta banore këtu, unë do ta kisha kapur direkt. Nuk do e lija të më ikte." Këto fjalë tronditin banorët dhe Gjeneta nuk vonon të reagojë. Ajo kthehet nga Gjesti, duke e parë drejt në sy për herë të parë që kur hyri në shtëpi, dhe me një ton të prerë i thot: "Po ti, më kape një herë dhe më le të shkoj, apo jo? A e kujton mirë këtë?" Situata elektrizohet, banorët ndalojnë çdo bisedë dhe shikojnë me kurreshtje çfarë do të ndodhë më tej. Gjesti e mbledh veten dhe qesh lehtë, sikur të mos ndjente asnjë lloj tensioni. "Hajt moj, mos e bëj dram, se e dim të dy si kanë qenë gjërat", thot ai me një ton të ftohtë, duke bërë sikur nuk preket nga ajo që sapo ndodhi. Por Gjeneta nuk duket as pak e kënaqur me këtë përgjigje. A do të vazhdojë Gjesti ta injorojë Gjenetën? Apo kjo është thjesht një strategji e tij për të nxitur më shumë dramë në shtëpi? Tensioni mes tyre sa vjen dhe rritet. Gjeneta, ish e dashura e Gjestit, futet surprizë në Big Brother, tension dhe emocione të forta. Mbrëmja në Big Brother merr një kthes të papritur kur produksioni vendos të sjellë një surprizë të bujshme: hyrjen e Gjenetës, ish të dashurës së Gjestit. Askush në shtëpi nuk e pret këtë zhvillim, dhe sidomos Gjesti, i cili në momentin që e sheh atë duke hyrë nga dera kryesore, ngurtësohet i tëri. Banorët shpërthejnë në reagime të ndryshme, disa bërtasin nga habia, disa të tjerë mezi presin të shohin çfarë do të ndodhë më tej. Loredana dhe Danja, të cilat kanë pasur një lloj afrimiteti me Gjestin gjatë lojës, shohin njëra tjetrën me sy të hapur, të pasigurta për situatën e re që po zhvillohet para tyre. Nga ana tjetër, Gjesti nuk lëviz asnjë muskull në fytyrë. Ai e ndjek me sy Gjenetën, por nuk reagon, nuk bën asnjë përshëndetje, asnjë buzëqeshje, madje asnjë shikim të gjallë. Duket sikur ai është krejtësisht i ftohtë ndaj saj, por a është vërtet kështu, apo ai po përpiqet të fshehë emocionet e tij të vërteta? Gjeneta afrohet më shumë në qendër të dhomës dhe i drejtohet banorëve me një buzëqeshje të sigurt në fytyrë: "Më në fund, jam këtu. Jam e sigurt që disa nga ju nuk e prisnit fare këtë hyrje, sidomos dikush", thot ajo, duke hedhur një shikim të shpejtë drejt Gjestit, i cili ende nuk ka reaguar. Jozi dhe Ola shkëmbejnë fjalë mes tyre: Po kjo çfarë do këtu tani?" Gjesti as nuk po i flet, as nuk po e shikon. Po sikur të ketë diçka të pasgjidhur mes tyre. Në një moment tensioni të madh, Gjeneta i afrohet Gjestit dhe i thot me një ton të prerë dhe sfidues: "Nuk ke asgjë për të thënë? Asnjë përshëndetje? Asnjë fjalë?" Gjesti qëndron i palvizur për disa sekonda, pastaj merr frym thellë dhe me një zë të ulët dhe të ftohtë thot: "Nuk kam asgjë për të thënë." Të gjithë banorët mbesin pa fjalë. Çfarë ka ndodhur mes tyre në të kaluarën? Pse Gjesti refuzon të komunikojë me Gjenetën? A do të ketë përballje mes tyre në ditët në vijim? Apo tensioni do të arrijë pikën e vlimit? Drama sapo ka filluar. Gjesti bën një skenë epike, puth Valbonën me maskën e gjelit dhe tall Laertin për xhelozinë e tij. Në shtëpinë e Big Brother, lojrat dhe provokimet mes banorëve nuk kanë të ndalur. Këtë herë, protagonist ka qenë Gjesti, i cili ka shkaktuar një situatë plot humor, por edhe tension mes banorëve, veçanërisht mes tij, Valbonës dhe Laertit. Gjithçka nisi gjatë një momenti loje, ku banorët kishin vendosur të bënin shaka me maska të ndryshme.
Gjesti, i veshur me maskën e një gjeli, ju afrua Valbonës në mënyrë provokuese dhe, para syve të të gjithëve, e puthi atë në faqe, kaq ishte. Valbona tani është e imja, lart, tha ai duke qeshur me zë të lartë, ndërsa Valbona mbeti e habitur nga veprimi i tij. Larti, i cili ndodhej aty pranë, nuk e priti as pak mirë këtë situatë dhe reagoi menjëherë, Gjesti, mos e kalo cakun. Po tallesh me mua apo çfarë? I tha ai me ton serioz, ndërsa shikonte Valbonën me një vështrim të tensionuar. Por Gjesti nuk ndaloi me kaq. Ai filloi të kërcej rreth e rrotull lartit me maskën e gjelit, duke bërë zhurma dhe duke i hedhur shikime provokuese. Ku është larti? Ku është? E shoh që po vlon nga inati. Po hëmë, qa ka ndodhur? Unë thjesht e putha Valbonën, nuk është fundi i botës. Ndërkohë, banorët shpërthyen në të qeshura, por Valbona nuk dukej dhe aq e kënaqur me situatën. Ajo e shtyu Gjestin larg dhe tha, Gjesti, boll me këto lojra të kota. Po sillesh si fëmijë. Por Gjesti vazhdoi të tallej, duke ju drejtuar lartit me një buzëqeshje sfiduese. Lart, ti e ke problem që unë putha Valbonën, apo që ajo nuk u tërhoq? Hajde, pranoje që u bëre xheloz. Tensioni mes tyre u ndje në ajër dhe larti u ngrit në këmbë, sikur donte të përballej me të, por përpara se situata të acarohej më shumë, banorët e tjerë ndërhyn duke u përpjekur të qetësojnë gjakrat. A do të vazhdoj kjo lojë e Gjestit të sjellë tension mes tij dhe lartit? A është Valbona realisht në mes të një loje të rrezikshme, drama në shtëpi vetëm sa ka filluar. Gjesti dhe Loredana kalojnë natën bashkë në krevat, Jozi shpërthen nga xhelozia, tensionet dhe emocionet në shtëpinë e Big Brother sa vinë e bëhen më të forta. Kësaj here, në qendër të vëmendjes është një situatë që përfshin Gjestin, Loredanën dhe Jozin, ku një moment afërsie mes Gjesti dhe Loredanës ka ndezur xhelozinë e Jozit dhe ka shkaktuar një reagim të fortë nga ana e tij. Gjithçka ndodhi gjatë natës, kur Gjesti dhe Loredana ushtrinë në të njëjtin krevat, duke shkëmbyer batuta dhe duke qeshur bashkë. Të dy dukeshin të relaksuar dhe të afërt, madje në disa momente Loredana mbështeti kokën në kraharorin e Gjesti, ndërsa ai i kaloi dorën në shpatull në mënyrë lozonjare. Kjo afërsi nuk kaloi pa u vënë re nga banorët e tjerë, veçanërisht nga Jozi, i cili u shfaq i acaruar dhe i shqetësuar nga ajo që po ndodhte. Teksa ai po shikonte nga larg dyshën që po kalonte një moment intim, fytyra e tij ndryshoi menjëherë dhe dukej qartë se ai nuk po e përjetonte as pak mirë këtë situatë. Fillimisht, ai u përpoq të mos reagonte dhe thjesht i hodhi disa shikime të forta Loredanës, duke pritur një shpjegim prej saj. Por me kalimin e minutave, zemërimi i tij u shtua dhe nuk mundi të duronte më. Pas ka marrë fund gjithçka me ty, Loredana. Unë e dija që ti kishe pak respekt për veten, por pas kam gabuar rënd, tha ai me një ton të prerë, duke u ngritur menjëherë nga vendi ku po qëndronte. Loredana, e cila nuk e priste këtë reagim, filloi të qeshte dhe e shikonte Jozin me ironi. Po çfarë problem ke ti, o Jozi? Mos ndoshta mendon se të kam borxh ndonjë shpjegim? Bëj një ndërvetes dhe mos u merr me mua, ju përgjigj ajo, duke e përkeqësuar akoma më shumë situatën. Gjesti nga ana tjetër, duke parë nervozizmin e Jozit, nuk i kurseu as batutat e tij provokuese. Ai u kthye nga Loredana dhe i tha me një buzëqeshje të lehtë, duket se dikush këtu po digjet nga xhelozia. Mos ndoshta duhet ta ftojmë edhe Jozin të flejë këtu me ne? Ky koment e bëri Jozin të shpërthente. Ai u ngrit në këmbë dhe filloi të ecë me nervozizëm nëpër dhomë, duke shtrënguar nofullat dhe duke tundur kokën i irrituar. Shi këtë. Po tallet me mua para gjithë shtëpisë, tha ai, duke folur me vete, ndërsa banorët e tjerë po vëzhgonin të gjithë skenën me kuriozitet. Situata u bë akoma më e tensionuar kur Jozi i drejtoi një ultimatum Loredanës, bëj ç'të duash, por mos prit më që unë të të mbroj apo të qëndroj afër. Ti zgjedhe vetë se me kë do të rrish. Pas kësaj, ai doli me nerva nga dhoma, duke lënë pas Gjestin dhe Loredanën, të cilët vazhduan të qeshnin dhe të shkëmbenin batuta. A është kjo thjesht një lojë e Loredanës dhe Gjesti, apo mes tyre po lind diçka më shumë? Si do të reagojë Jozi në ditët në vijim, gjithçka mbetet për tu parë. Loredana i jep fund çdo shpresë të Jozit, as në ëndrat e tua nuk bashkohem me ty.
Drama mes Loredanës dhe Jozit sa vjen e bëhet më e ashpër. Pas shumë përpjekjeve nga ana e Jozit për t'u afruar dhe për të rikthyer marrëdhënien me Loredanën, ajo më në fund e ka bërë të qartë një herë e mirë se nuk ka asnjë mundësi për një ribashkim mes tyre. Gjithçka ndodhi gjatë një bisede ku Jozi, ende i mbushur me shpresë, u përpoq të afrohej me të, duke i kërkuar një mundësi për të folur dhe për të sqaruar situatën mes tyre. Ai u shfaq i sinqert dhe i përullur, duke i thënë: "Loredana, e di që kemi pasur shumë debate, shumë keqkuptime, por unë e di që mes nesh ka pasur diçka të veçantë. Pse të mos e provojmë edhe një herë? Të paktën të flasim si dy njerëz të rritur." Por Loredana nuk e kishte as pak ndërmend ta lejonte atë të afrohej përsëri. Me një ton të prerë dhe një shikim të ftohtë, ajo e ndërpreu menjëherë: "Jozi, nuk ka asnjë ne. Nuk ka pasur dhe nuk do të ketë kurrë. As në ëndrat e tua nuk bashkohem me ty, e jo më në realitet. Pranoje dhe lëre këtë muhabet një herë e mirë." Fjalët e saj ishin një goditje e rëndë për Jozin, i cili u duki tronditur nga përgjigjja e saj e drejt për drejt. Ai filloi të humbiste durimin dhe i tha: "Pse e bën këtë? Pse tallesh me ndjenjat e mia në këtë mënyrë?" Loredana, pa asnjë shenjë emocioni, vetëm ngriti supet dhe i tha: "Nuk jam unë që po tallem, Jozi. Ti je ai që nuk kupton kur duhet të ndalesh. Lëre këtë dramë dhe vazhdo jetën tënde." Banorët e tjerë po ndiqnin gjithë skenën me kurreshtje, ndërsa Jozi u largua i zhgënjur dhe i acaruar, duke kuptuar se për të dhe Loredanën nuk kishte më kthim pas. Si do të ndikoj ky refuzim tek Jozi? A do të vazhdoj të përpiqet apo do të dorëzohet më në fund? Drama vazhdon. Gjesti acaron Olën deri në pikën e lodhve, tensioni mes tyre arrin kulmin. Në shtëpinë e Big Brother, atmosfera është gjithnjë e mbushur me tensione dhe përplasje mes banorëve. Por këtë herë Gjesti dhe Ola kanë qenë protagonistët e një skene të acaruar që ka përfunduar me lodhë. Gjithçka nisi kur Gjesti, si gjithmonë me natyrën e tij provokuese, filloi të tallej me Olën gjatë një bisede në kuzhinë. Ai nuk e linte rehat, duke e ngacmuar vazhdimisht me komente ironike dhe duke bërë shaka në mënyrë të tepruar. "Ola, ti je shumë e ndjeshme moj. Nuk e di si ja del këtu brenda, se me një fjalë të thënë me shaka ti bën sikur të shembet bota," tha ai duke qeshur. Ola fillimisht u përpoq ta ignoronte dhe të mos I jepte rëndësi, por Gjesti nuk ndaloi, madje filloi të imitoj mënyrën e saj të folurit dhe të reagimit, duke e bërë të ndihej edhe më keq. "E shikoni si bëhet si fëmijë I llastuar? Ah, unë nuk e përballoj dot këtë dramë," tha ai duke imituar zërin e saj, ndërsa banorët e tjerë qeshnin. Ky moment e bëri Olën të acarohej edhe më shumë. Ajo I ktheu një shikim të ftohtë dhe I tha: "Gjesti, mjaft. Ti gjithmonë e bën këtë. Po më acaron me të vërtetë, nuk e di kur duhet të ndalesh." Por Gjesti nuk u ndal, madje vazhdoi duke buzëqeshur dhe duke e sfiduar më tej. Ola u nervozua. "Po pse moj, të vërtetën po them. Ti je shumë emocionale, merr çdo gjë personale." Në këtë moment, Ola nuk mundi më të përmbante lotët. Ajo u largua me nerva nga situata, duke shkuar në dhomën e gjumit për t'u qetësuar. Banorët u ndanë në dy grupe, disa mendonin se Gjesti e kishte kaluar cakun, ndërsa të tjerët e shihnin si një shaka të zakonshme që Ola nuk e përballoi dot. A do të kërkoj falje Gjesti apo tensioni mes tyre do të rritet edhe më shumë? A do të ndikoj kjo përplasje në dinamikën e lojës? Drama vazhdon. Gjesti dhe Danja krijojnë një moment argëtues duke luajtur me makarona dhe duke qeshur pa pushim. Në një atmosferë të relaksuar brenda shtëpisë, Gjesti dhe Danja vendosen të kalojnë pak kohë duke bërë shaka me njëri tjetrin dhe kësaj here, lodrat e tyre ishin pjatat me makarona që kishin përpara. Duke hedhur makarona ndaj njëri tjetrit, duke bërë figura të çuditshme me to dhe duke u tallur mes tyre, dyshja dukej se po shijonte momentin në maksimum. Danja, me buzëqeshjen e saj të zakonshme, e mori një fije makarone dhe e vendosi mbi buzët e saj duke u shtirur sikur kishte mustaqe, duke bërë që të gjithë banorët të shpërthenin në të qeshura. Gjesti nuk mbeti pas dhe menjëherë e imitoi atë, duke e bërë situatën akoma më komike. Danja, apo të pëlqen stili im I ri?" tha Gjesti me humor, ndërsa Danja qeshi dhe ia ktheu:
Po, dukesh si një shef kuzhine që s'di të gatuaj. Duke vijuar me lojën e tyre, gjesti u përpoq t'i hidhte disa makarona mbi flokët e Danjës, por ajo lëvizi shpejt duke i shpëtuar sulmit. Situata u bë edhe më gazmore kur Danja mori një pirun dhe i afroi një tufë makarona drejt fytyrës së gjestit, duke i thënë me shaka: a do të hash apo do të vazhdosh të bësh budallallqe?" Të qeshurat e tyre të sinqerta dhe energjia pozitive e këtij momenti e bën gjithë skenën shumë të këndshme për banorët e tjerë, të cilët po shikonin dhe po i mbështesnin me duar trokitje e të qeshura. Disa madje filluan të bëjnë shaka se mos ky moment ishte shenjë e një afrimi më të madh mes tyre. Gjesti dhe Danja, edhe pse ndonjëherë kanë pasur përplasje brenda shtëpisë, treguan se dinë të kalojnë momente argëtuese dhe të sjellin një atmosferë më të lehtë mes banorëve. A do të vazhdoj kjo misi e tyre apo ishte thjesht një moment kalimtar humori? Mbetet për t'u parë. Jozi përpiqet të afrohet me Loredanën, por ajo e refuzon dhe e tall hapur para banorëve. Pas disa ditësh tension dhe ftojeje mes tyre, Jozi vendos të hapë zemrën dhe të kërkojë një mundësi për t'u afruar sërish me Loredanën. Ai i afrohet asaj me një ton të butë dhe i thotë se ende ka ndjenja për të dhe se do të dëshironte që gjërat të rregulloheshin mes tyre. Loredana, mendoj se ende kemi diçka mes nesh, ndoshta mund ta provojmë sërish? I thot ai me një zë të ulët dhe shikim të ndrojtur. Por Loredana nuk duket as pak e bindur nga fjalët e tij. Përkundrazi, ajo e shikon me një buzëqeshje ironike dhe ia kthen me një ton tallës: "Jozi, seriozisht po flet? Ti dhe unë s'bëjmë fare bashkë. Nuk e di pse mendon që unë do të rikthehem me ty. Por më beso, nuk ndodh kurrë." Jozi mbetet i hutuar nga përgjigja e saj, por Loredana vazhdon të tallet me të para banorëve të tjerë, duke bërë situatën edhe më të sikletshme për të. "E shihni këtë djalin këtu?" U drejtohet ajo banorëve përreth, duke treguar me dorë nga Jozi. "Vjen dhe më lutet sikur unë jam ndonjë çmim që mund ta fitoj. Por realiteti është që ai nuk bën për asgjë." Banorët e tjerë fillojnë të qeshin, ndërsa Jozi përpiqet të ruajë qetësinë, por është e qartë se është i lënduar nga fjalët e saj. Ai mundohet të mbajë një qëndrim të fortë dhe i përgjigjet: "S'ka problem, Loredana. Nëse ti mendon kështu, s'kam ç'të bëj. Koha do t'rregojë kush është ai që humbi." Por Loredana vazhdon me ironinë e saj, duke i dhënë një goditje të fundit: "Koha ka treguar tashmë, Jozi. Dhe më beso, nuk jam unë ajo që humbi." A do të përpiqet Jozi sërish të fitojë zemrën e Loredanës, apo ky është fundi përfundimtar i përpjekjeve të tij? Mbetet për t'u parë në vazhdim. Një moment surprizë, Gjesti dhe Xheneta rikthejnë pasionin e vjetër me një puthje emocionuese. Atmosfera në Big Brother bëhet gjithnjë e më e tensionuar dhe emocionuese, teksa Gjesti dhe Xheneta ndodhen përballë njëri tjetrit pas shumë kohësh. Banorët ndjekin me vëmendje çdo lëvizje të tyre, duke pritur të shohin se çfarë do të ndodhë mes ish çiftit. Në një moment të papritur, Gjesti afrohet me Xhenetën, duke e parë drejtë në sy, sikur të donte të thoshte diçka, por pa e shqiptuar ende. Xheneta e shikon me habi, por edhe me emocion, ndërsa tensioni mes tyre bëhet i dukshëm. Pa paralajmërim, Gjesti kap fytyrën e Xhenetës me duart e tij dhe e puth me pasion. Banorët mbeten të shtangur, disa nisin të brohorasin, të tjerë nuk dinë si të reagojnë. Loredana dhe Ola e shohin me dyshim, ndërsa Jozi mbetet me gojë hapur. Xheneta e pranon puthjen, por kur Gjesti tërhiqet, ajo e shikon me një shprehje të përzier mes habis dhe emocionit. "Çfarë ishte kjo, Gjesti?" pyet ajo me zë të ulët, ende e tronditur nga ajo që ndodhi. Gjesti, me një buzëqeshje të lehtë, e shikon dhe i thot: "Mos ik më. Qëndro këtu me mua. Nuk dua të shoh duke dalë nga kjo shtëpi." Xheneta, që pak më parë dukej e sigurt për vendimet e saj, tani duket e pavendosur. Ajo e shikon Gjestin dhe duket sikur në sytë e saj ka një mijë mendime që kalojnë njëherësh. A do ta pranojë ajo ftesën e tij për të qëndruar? Apo luan Gjesti një tjetër lojë, apo ndjenjat e tij për të janë ende të forta? Situata në shtëpi është ndezur më shumë se kurrë. Gjesti provokon Xhenetën, por injoron praninë e saj, një lojë mendore apo një strategji e fshehtë. Mbrëmja në Big Brother vazhdon të jetë e tensionuar pas hyrjes surprizë të Xhenetës, ish të dashurës së Gjestit.
Banorët janë të mbërthyer pas çdo veprimi dhe fjale që del nga goja e tyre, duke pritur të shohin se çfarë do të ndodhë mes ish çiftit. Në një moment të papritur, Gjesti afrohet pranë Xhenetës, por në një mënyrë sfiduese, ai sillet sikur nuk e shikon fare. Ai qëndron pranë saj, duke folur me banorët e tjerë, por pa ia drejtuar asnjë shikim Xhenetës, sikur ajo të ishte e padukshme. Kjo sjellje nuk I shpëton askujt, sidomos vetë Xhenetës, e cila e ndjek me vëmendje çdo lëvizje të tij. Jozi dhe Ola, që po ndjekin nga afër situatën, komentojnë me njëri tjetrin: "Shiko këtë, Gjesti po luan lojën e injorimit. Po të mos I interesonte, nuk do sillej kështu." Ndërkohë, Gjesti vazhdon të provokojë dhe në një moment, me një buzëqeshje ironike, I thot me zë të lartë një banori tjetër: "Po të ishte Xheneta banore këtu, unë do ta kisha kapur direkt. Nuk do e lija të më ikte." Këto fjalë tronditin banorët dhe Xheneta nuk vonon të reagojë. Ajo kthehet nga Gjesti, duke e parë drejt në sy për herë të parë që kur hyri në shtëpi, dhe me një ton të prerë I thot: "Po ti, më kape një herë dhe më le të shkoj, apo jo? A e kujton mirë këtë?" Situata elektrizohet, banorët ndalojnë çdo bisedë dhe shikojnë me kurreshtje çfarë do të ndodhë më tej. Gjesti e mbledh veten dhe qesh lehtë, sikur të mos ndjente asnjë lloj tensioni. "Hajt moj, mos e bëj dram, se e dim të dy si kanë qenë gjërat", thot ai me një ton të ftohtë, duke bërë sikur nuk preket nga ajo që sapo ndodhi. Por Xheneta nuk duket as pak e kënaqur me këtë përgjigje. A do të vazhdojë Gjesti ta injorojë Xhenetën? Apo kjo është thjesht një strategji e tij për të nxitur më shumë dramë në shtëpi? Tensioni mes tyre sa vjen dhe rritet.